Shikues nderuar, ju përshëndesëm, jemi së bashku me lajmet kryesore. Me ftesë të Ministrisë së Brendshme, Agjencia e Kombeve të Bashkuara për Refugjatët do të luajë rolin e monitorimit dhe konsulencës në dy qendrat në Gjadër për procedurat e identifikimit dhe riadhësimit për një kozgjatje fillestare prej 3 muajsh. Me ftesë e Ministrisë së Brendshme, Agjencia Kombeve të Bashkuara për Refugjatët do të luajë rolin e monitorimit dhe konsulencës në dy qendrat në Gjadër për procedurat e identifikimit dhe riadhësimit për një kozgjatje fillestare prej 3 muajsh. Agjencia OKB-s për Refugjatët u ftua zyrtarisht nga Ministria e Brendshme italiane për të monitoruar zbatimin e protokollit dhe për të garantuar të drejtat dhe dinjitetin e atyre që do të jenë në kamp. Prania stafit, se ku do të bëhen kërkesat për azil dhe ku do të mbahen emigrantët, është një praktikë konsoliduar në përputhje me mandatin e agjencisë OKB-s për mbikëqyrje në zbatimin e konventës së refugjatëve të vitit 1951 dhe për të siguruar mbrojtjen e refugjatëve. Agjencia OKB-s nuk mori pjesë në negociatat ndërmjet Romës dhe Tiranës për hartimin e protokollit, por pas një sër takimesh, ndër të cilat qeveria italiane siguroi informacion të mëdhenj mbi zbatimin e tij dhe ripohoi dëshirën e saj të fortë që ai të ishte në përputhje me ligjin dhe standardet ndërkombëtare. Ministria e Brendshme italiane ka futur Agjencinë e Kombeve të Bashkuara në rolin e monitorimit dhe konsulencës për një kozgjatje fillestare prej 3 muajsh. Alketa Dia, i dënuar me 20 vite burg nga autoritetet italiane dhe i njohur me nofkën si Zoti i Drogës, ka rënë në rjetën e SPAK. Me kërkesë të prokurorisë së posaçme, gjykata e posaçme e shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin organizuar ka vendosur konfiskimin dhe kalimin në favor të shtetit të pasurive të tij. Alketa Dia, i dënuar me 20 vite burg nga autoritetet italiane dhe i njohur me nofkën si Zoti i Drogës, ka rënë në rjetën e SPAK-ut. Me kërkesë të prokurorisë së posaçme, gjykata e posaçme e shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin organizuar, nëpërmjet të ka vendosur konfiskimin e kalimit në favor të shtetit pasurive të tij, të cilat dyshohen se janë përfituar nga krimi. Pasuria e paluajtshme e llojit trull me sipërfaqe 495 metra katror me adresë lagje plazh Durrës, në pronësi të shtetit Alketa Dia, ndërkaqë edhe pasurinë e paluajtshme të llojit trull me sipërfaqe 320 metra katror me adresë lagje plazh në Durrës. Pasurinë e paluajtshme e llojit garazh me sipërfaqe 14.74 metra katror me adresë lagje numër 13 plazh Durrës, në pronësi të personit të lidhur, shtetasit me iniciale MH. Pasurinë e paluajtshme të llojit apartament me sipërfaqe 118 metra katror me adresë lagje numër 1 rruga Daulantia Durrës, si dhe shumë të tjera. Një shqiptar ka rënë në prangat e policisë italiane pasi është konfrontuar dhe ka goditur dy efektiv policie. Këto dy të fundit përfunduan në spital pas lëndimeve që morën nga emigranti shqiptar. Një shqiptar ka rënë në prangat e policisë italiane pasi është konfrontuar dhe ka goditur dy efektiv policie. Këto dy të fundit përfunduan në spital pas lëndimeve që morën nga emigranti shqiptar. Fillimisht policët e kanë ndaluar të riun për kontroll, por ka qenë emigranti shqiptar që ka refuzuar të nënshtrohet kontrollit fizik në momentin kur efektivët kërkuan dokumentin e identitetit shqiptar që ishte dhe në efektin e pijeve alkolike, tentoi të shmangë kontrollin duke u larguar. Në tentative sipër duke u larguar, shqiptari ka marrë një dërast duke goditur një prej tyre në ball. Pas kësaj i ka goditur me grushta dhe efektivin tjetër. Këta të fundit u kundërpërgjigjen me spray paralizues duke vënë në kontroll dhe duke bërë të mundur dhe arrestimin e tij. Pas kontrollit fizik aty u gjet sasia për njëse 1.19 gram hashash, që dyshohet se do ishte dhe që u sekuestrua si provë materiale. Shqiptari do të hetohet për akuzat e kundërshtimit dhe plagosjes e një zyrtari publik dhe posedim të lëndës narkotike me qëllim shitjen. Në TV ka siguruar vendimin e zbardhur të gjykatës së Korçës për caktimin e masës së sigurisë ndaj Denis Meçes, i arrestuar si autori i vrasjes së Egli Progës më datën 10 gusht në Pogradec. Në TV televizion ka siguruar vendimin e zbardhur të gjykatës së Korçës për caktimin e masës së sigurisë ndaj Denis Meçes, i arrestuar si autori i vrasjes së Egli Progës më datën 10 gusht të këtij viti në Pogradec. Vrasja ndodhi në afërsitë të vendit të quajtur Agjencia tek rreth rrotullimi. Lagja numër 2 në Pogradec për Denis Meçen, policia e kishte referuar materialin për vrasje me dashje, ndërsa prokuroria zbuti akuzën në vrasje nga pakujdesia, me argumentin se materialet që kishte sjell policia kualifikonin veprën penale në këtë akuzë. Në vendimin e zbardhur datës 13 gusht të gjyqtarës së Korçës, Lulieta Kole, zbulohet se Meçe pasi është larguar nga vendngjarja ka fjetur në makinë. Më pas, pasi është përmendur, ka telefonuar avokatin dhe i ka kërkuar për ta shoqëruar në komisariat. Në seancën gjyqësore avokati ka thënë se 29-vjeçari ka pasur vullnet për të dhënë shpjegime për atë që ka ndodhur, pasi ai nuk ka pasur për qëllim të kryer vrasjen e babait të dy fëmijëve dhe as të largohet nga vendi i ngjarjes.
Rritja e fluksit të turistëve në Shqipëri ka sjellë dhe rritjen e investimeve në mjete lundruese në subjekte turistike në vend. Përgjatë një viti në vendin tonë janë importuar anije, barka dhe struktura lundruese në vlerën në rreth 1.54 miliard lekëve apo 15 milionë eurove. Rritja e fluksit të turistëve në Shqipëri ka sjellë dhe rritjen e investimeve në mjete lundruese nga subjekte turistike në vend. Përgjatë një viti në vendin tonë janë importuar anije, varka dhe strukturat lundruese në vlerën e rreth 1.54 miliard lekëve apo 15 milion euro. Nga të dhënat e Instat vërejë se në qershor të 2023-shit janë importuar anije, varka dhe struktura lundruese me vlerën e 252.5 milion lekëve dhe përgjatë muajve të tjerë të vitit kjo shifër ka ardhur në rënje, ndërsa në qershor të vitit aktual ka pësuar sërish një rritje të shpejtë dhe importët kanë arritur në vlerën e 303 milion lekëve duke të kaluar të njëjtën periudhë të një viti më parë. I njëjti trend është reflektuar dhe në importin e këtyre mjeteve në peshë, duke marrë parasysh shifrën që bëhet fjalë kryesisht për varka lundruese të thjeshta apo anije peshkimi, sipas ligjit në fuqi, furnizohen me karburant, gazoil për peshkim, pa paguar taksën e qarkullimit, taksën e karbonit dhe aksizën, por duke paguar të fshën vetëm subjektet e peshkimit, personat juridik dhe fizik me destinacion për dorim anije të peshkimit, të cilët kanë marrë statusin e pritësi të regjistruar dhe plotësojnë kushtet e përcaktuara në legjislacionin për akcizat. Prezidentja e Kosovës Zios Osmani ka thënë se gjatë takimeve që i ka zhvilluar në Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk kanë qenë kundër hapjes së urës së hibrid, por sipas saj ata kanë kërkuar koordinim. Prezidentja e Kosovës Zios Osmani ka thënë se gjatë takimeve që i ka zhvilluar në Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk kanë qenë kundër hapjes së urës së hibrid, por sipas saj ata kanë kërkuar koordinim. Gjatë vizitës në komunën e Vitisë para shtetit ka thënë se SBA ka kërkuar që bashkërisht të ulen dhe krijojnë një plan të zbatimit për hapjen e kësaj ure. Osmani ka thënë se për hapjen e urës nuk duhet të pyetet Serbia, ndërsa ka thënë se as dhënësi i BE-s Petersanu nuk e pyet Serbin kur i ka lënë urat në shtetin e tij. Eksperti i sigurisë Hussein Gejce ka thënë se me hapjen e urës së hibrid mund të ketë rrezik nga të dyja anët e qytetit të Mitrovicës jug dhe verim. Sipas tij rreziku nga jugu mund të jetë sepse mund të ketë eufori nga qytetarët, ashtu siç ndodhi te liçeni i Ujmanit. Prej jugut vërtet mund të ketë eufori, pamrasin e Ujmanit ku një pjesë qytetarëve u mori mendja se atje është liri dhe mund të shkojnë dhe filluan me shku në mënyrë të organizuar dhe pse ishte policia aty, ka thënë Gecaj. Ndërsa në veri ka thënë se ende ka grupe kriminale që sipas tij ato mund të jenë bazë logjistike nga ushtria e Serbisë për të kryer akte terroriste. Mund të ketë akte terroriste nëse i jepet një mundësi ose shkask. Këtë nuk duhet më e përjashtu. Dhe bazë logjistike rëndësishme do të jenë këto grupe kriminale që janë brenda për momentin, ka thënë Gecaj. Emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajça ka thënë se zërat e BE-s shkundër hapjes së urës kryesore të hibrit janë të pavërteta dhe çorientuese. Emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajça ka thënë se zërat e BE-s shkundër hapjes së urës kryesore të hibrit janë të pavërteta dhe çorientuese. Përmes një postimi në platformën X, Lajça ka theksuar se BE-s gjithmonë ka insistuar që çështja e hapjes së urës duhet trajtohet në kuadër dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, të lehtësuar nga BE-ja. BE-ja ka përsëritur në mënyrë të vazhdueshme se çështja e urës së Mitrovicës duhet diskutohet në dialogun e lehtësuar nga BE-ja. Pretendimet e BE-s kundër hapjes së urës ose kanë ndryshuar qëndrimin janë të pavërteta dhe çrëndhuese, ka shkruar më tej ai. Ndërsa zëvendës kryeministri i Kosovës dhe kryenegociatori për dialogun me Serbinë Besnik Bislimi ka deklaruar në rinë social X se BE-ja po kushtonon me vendosjen e masave të reja ndaj Kosovës, nëse do të zbatohet marrëveshja që vetë ajo ka ndërmjetësuar. Bislimi ka shpjeguar se gjatë vizitës së fundit të Lajçak në Kosovë, të 10 qershor, emisari i BE-s kishte rekomanduar që çështja e urës mbi lumin Ibër të diskutohet brenda dialogut në Bruksel ose nëse Kosova nuk e preferon këtë, të zhvillohen bisedime të brendshme me serbët lokal. Gjithashtu një partner i Quindit kishte kërkuar që të kryeshin inspektime teknike dhe më pas përmbushje së këtyre kërkesave. Bisimi ka theksuar se BE-ja tani po kërcënon me masën ndaj Kosovës në rast të hapjes së urës për qarkullim të automjeteve. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë Zon Rodo shprehur minjohës për deklaratat e fundit të kryeministrit Albin Kurti, i cili tha se qeveria e Kosovës do t'i vazhdojë konsultimet me partnerët ndërkombëtar për sa i përket hapjes së urës kryesore mbi Ibër për qarkullimin e automjeteve. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë Gjon Rodo shprehur minjohës për deklaratat e fundit të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, i cili tha se qeveria e Kosovës do t'i vazhdojë konsultime me partnerët ndërkombëtar për sa i përket hapjes së urës kryesore mbi lumin Ibër për qarkullim të automjeteve. Nevojitet e përshkazimit retorikës mirëpresim koordinim, siç theksoi Albin Kurti, ka shkruar Rod në platformën sociale X. Rod ndër të tjera ka potencuar se Gjermania po ofron mbështetje të plot misionit të NATO-s në Kosovë,
Kforit për vijat e tij të kuqe në raport me çështjen e urës së Ibrit, veprimet e jashtme të vitit të kaluar që shkaktuan lëndimin e ushtarëve të Kforit nuk duhet të përsëriten. Këshillat e brendshme duhet të merren parasysh, ka shtuar ai. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë të Mërkurën se konsultimet rreth hapjes së urës mbi lumin Ibër do të vazhdojnë, ndërsa ka shtuar, hapja e urës kryesore në Mitrovicë nuk është kundër partnerëve të Kosovës. Qeveria Kosovës dhe unë si kryeministër besojmë sileria lëvizjes dhe sundimi i ligjit në të njëjtën anë, si dhe paqja dhe siguria në anën tjetër, janë të mundura bashkë dhe të duhura për vendin, shoqërinë dhe qytetarët. Do të vazhdojnë konsultimet dhe koordinimin me partnerët tanë. Hapja urës nuk është kundër askujt, aq më pak partnerëve tanë. Kosova është tet normal dhe urat e saj duhet të jenë normale, që do të thotë të hapura, ka shtuar kryeministri Kurti në mbledhjen e 216 të qeverisë së Kosovës. Kazerma e forcave aerore në Köln është rrethuar dhe organet hetimore kanë nisur hetimet për shkak të dyshimeve për një vepër të mundshme sabotazhi kundër Bundeswehrit. Kazerma e forcave aerore në Köln Juan është rrethuar dhe organet hetimore kanë nisur hetimet për shkak të dyshimeve për një vepër të mundshme sabotazhi kundër Bundeswehrit. Ka dyshime për një operacion sabotazhi të drejtuar kundër Bundeswehrit. Kazerma vazhdon të qëndrojë mbyllur sipas njoftimeve. Një zëdhënës i Ministrisë së Mbrojtjes konfirmoi se hetimet kanë nisur sepse ka dyshime për një tentativë për të hyrë ose për një hyrje të paligjshme në kazermë. Ai tha se ka dhe dyshime për sabotim. Sipas një zëdhënësi të Bundeswehrit, gjatë kontrolleve të vazhdueshme rutinë që bën për ujin e pishëm të kazermës, u konstatuan gjatë natës vlera jo normale. Pas kësaj u vure edhe një vrim në gardhin rrethues të kazermës, për masat e së cilës ishin të tilla sa përmes ai mund të futej një person. Hetuesit mendojnë se ka pasur një ose më shumë autor. Tani ka nisur analiza e filmimeve të kamerave të vëzhgimit. Ende është e paqartë nëse ka një lidhje mes vlerave të ujit dhe vrimës në gardh. Autoritetet në Kiev kanë refuzuar të diskutojnë çdo marrëveshje paqeje me Kremlinin, përveç nëse ajo përfshin tërheqjen e plotë të trupave ruse në të gjitha zonat e pushtuara. Autoritetet në Kiev kanë refuzuar të diskutojnë çdo marrëveshje paqeje me Kremlinin, përveç nëse ajo përfshin tërheqjen e plotë të trupave ruse nga të gjitha zonat e pushtuara, përfshirë gatishullin e Krimes. Si rezultat i inkursionit të vazhdueshëm të forcave ukrainase në territorin rus, Moska ka vendosur të bezullojë çdo bisedë paqeje për luftën e saj kundër vendit fshinj, tha të Mërkurën Ministria e Jashtme ruse. Në një konferencë për shtypi kushtuar të ashtu quajtur veprime të regjimit të Kievit, ambasadori i Ministrisë së Jashtme ruse Rodion Miroshnik tha se çështja e bisedimeve të paqes midis Rusisë dhe Ukrainës ishte vënë në një pauzë të gjatë pas sulmeve të Kievit në rajonin e Krusku, duke i cilësuar ato si veprime terroriste. Të zhvillosh negociata me një kundërshtar absolutisht të papërshtatshëm sot është thjesht e panatyrshme, shpjegoi ai. Pas pushimit të plotë të Ukrainës nga Rusia në fillim të vitit 2022, autoritetet në Kiev kanë refuzuar të diskutojnë ndonjë marrëveshje paqe me Moskën, nëse ajo nuk përfshin tërheqjen e plotë të trupave ruse nga të gjitha zonat e pushtuara, përfshirë këtu gatishullin e Krimes, të aneksuar në mënyrë të njashme nga Kremlin në vitin 2014. Antarët e Këshillit të Sigurimit të UKB-s denoncuan sulmin e fundit të ushtrisë izraelite ndaj një shkolli që strehonte njerëz të zhvendosur në Gaza që vrau të paktën 100 palestinez. Antarët e Këshillit të Sigurimit të UKB-s denoncuan sulmin e fundit të ushtrisë izraelite ndaj një shkolle që strehonte njerëz të zhvendosur në Gaza që vrau të paktën 100 palestinez. Rusia dhe Kina mbajtën përgjegjës së SBA-n për incidentin për shkak të mbështetjes me armë, duke kujtuar se jetet e civileve nuk duhet të banalizohen. Fu Cong, përfarsues i përhershëm i Kinës në OKB, dënoi sulmin e fundit izraelit në shkollën Al-Taben në Gazën Lindore dhe gjithashtu raportoi për dhunë seksuale të kryer nga ushtarët izraelit kundër të burgosurve palestinez. I dërguari rus Dimitri Polanski i tha këshillit se vendi i tij është zakonisht i tronditur nga sulmi në shkollë dhe shprehu ngushëllimet e sinqerta të Rusisë për familjet e atyre që vdiqën dhe ne dëshirojmë shërim të shpejtë për ata që u plagosën, duke thënë se dënimi nuk do të funksionojë kundër sulmeve të vazhdueshme të Izraelit. I dërguari rus tha se problemi shkon shumë më thellë. Ndërkohë, zëvendës përfaqësues i përhershëm i Britanisë së Madhe në OKB, James Kariuki, tha se ato janë të tmerruar nga sulmet ushtarake të Izraelit në shkollën Al-Taben, ku strehoshin civilët palestinezë. Ne me kaq po mbyllim të nderuar teleshikues, bashkë jemi sërish në edicionin e radhës.